Kjo është vetëm një nga ato boçet e hashashit të cilët janë hedhur këtu në breg të liçenit të Shkodrës. Si të shifet qartë, këtu ka një sasi konsiderueshme e cila është hedhur dhe qëndron këtu. Gazetari i BC News Simon Shkreli ishte duke punuar një reportazh për ndotjen e liçenit të Shkodrës kur papritur u ndesh me pirgjet e hashashit. Pasi filmoi atë çfarë pa dhe bëri detyrën si gazetar, njoftoi policinë. Përshëndetje. Unë jam Simon Shkreli, gazetari. Jam këtu te ngrykderët të pronit vraks. Dola me kry një lajm edhe me sa po shoh. Paska depozitu dikush, po shoh që më ndyshoj se mund tjetë lënë narkotike, kanabis që kanë hjela, kanë dertë këtu. Unë po ju presë këtu në që se ju... Po mirë se po komunikoj me këta shefa dhe me këta patruven liderave. Në ndërë shumë. Nuk vënuan dhe uniformat blu të malsisë madhe shkua në vendin e ngjarjes. Gazetari e ABC News i priti aty. Hetuesit kryen veprimet proceduriale për një rast të tillë, kurse ka dyshime se kjo sasi droge do të transportoi në Maltëzi. Gjithashtu në vendngjarje kishte edhe qese plasmasi dhe valvula ajrimi. Për policinë mendohet se hashashi në formë boçe ishte paketuar në atë mënyrë që t'i rezistonte ujit. Por me sa duket gjërat kanë shkuar keq. Trafikantët sipas ekspertëve duhet ta kenë hedhur drogën në breg kur panë që ajo ishte dëmtuar. Për këtë ngjarje po bëhen hetimet, të cilat fillimisht nisën me deklaratën e policisë të gazetarit të ABC News Simon Shkreli.